Rëth 26 miliard lek investime për rrugë janë të përsaktuara në bugjetin e vitit 2012, ose 7% më pak se bugjeti rishikuar i vitit që kaloi. Edhe pse një sër projekt është hapura nga Ministria e Transporteve disa vite më parë, të parashikuara për të përfunduar brënda 2011-ës nuk kanë barua renda, si që është rruga Plepa Rogozhin, rruga Arbri dhe segmenti Levante Pelen, Ministri Transporteve Sokolovdashi deklaroi që gjatë këtij viti të gjitha prioritetet e vendosura do të realizohen. Po të gjitha prioritetet që un përmenda do të realizohen brenda dy do të përfundohen brenda për 2012 Përfshi përfshi tunelin e Krapës. Në objektivat e vitit 2012 të Ministrisë së Transporteve nuk figuron asnjë dhon, nëse do të vazhdojnë punimet për rrugën e Arbrit dhe rrugën Levant e Pelen. Parat për investime publike gjatë dy viteve të fundit janë ulur me një ritëm të ndjeshëm rreth 30% kështu nëse në vitin 2009 janë shpenzuar nga qeveria shqiptare 96 miliard lek, viti që kaloi një vetëm 70 miliard lek investime. Si pas ekspertve, ullja investimeve si la automatikisht ullje të punësimi dhe të fitimeve në sektorin privat, pra rënje të ekonomisë.